Në Beograd, autoritetet serbe thanë se deputetët e listës serbe në parlamentin e Kosovës do të vazhdojnë të qëndrojnë jashtë institucioneve të cilat I braktisën në fillim të muajit shkurt, pas shkarkimit të një ministri serb që mohoi krimet e luftës në Kosovë. Mungesa e deputetëve serb mund bllokojë miratimin e vendimeve që kërkojnë 2/3 e deputetëve nga rradhët e pakicave kombëtare, siç është ngritja e gjykatës posaçme që do trajtojë pretendimet për përfshirjen e ish pjesëtarëve të ushtrisë shërbimtare të Kosovës në krime luftës. Njofton nga Prishtina, korespondenti ynë Besim Abazi. Zyrtarët e Beogradit thanë se përfaqësuesit e listës serbe nuk do të kthehen në qeverinë e Kosovës përderisa nuk përmbushet marrëveshja për qeverinë e koalicionit me Partinë Shqiptare dhe nuk respektohet populli serb. Vendimi u bë publik pas një takimi të kësaj liste me kryeministin e Serbisë Aleksandar Vučić, në cilin janë diskutuar veprimet e mëtejshme pas largimit të listës serbe nga institucionet e Kosovës. Më tre shkurt kryeministri I Kosovës Isa Mustafa shkarkoi nga detyra ministrin për kthim dhe komunitet Aleksandar Jablanović, I cili nxiti reagimet duke I quajtur egërsira protestuesit në Gjakov që nuk lejuan një vizitë pelegrinëve serb në kishën ortodokse të atij qyteti me 6 janar. Vendimi pasoi protestat që shpërthyen në disa qytete të Kosovës që kulmuan me protestat e 27 janarit në Prishtinë, që lanë pas vetes 10 lënduar dhe shumë dëme materiale. Duke mos u pajtuar me këtë vendim, lista serbe braktisi qeverinë dhe parlamentin, ndërsa akuzoi Partitë Shqiptare se nuk po përmbushin marrëveshjen për koalicionin qeveritar, në cilin ishin përfshirë krimi I asociacionit të komunave me shumicë serbe, çështjet e privatizimit të pronës së kishës ortodokse ortodokse e tjerë. Shefi I zyres serbe për Kosovën Marko Gjuri që tha se lista serbe është e gatshme të bisedojë me shqiptarët, por nuk do të pranojë friksimet dhe poshtrimet. Jermiza učestvovanje u pokrajinskim institucijama samo zato da bismo bili Nuk jemi të interesuar të marrim pjesë në ato institucione vetëm për të qenë dekorim apo folklor, tha ai, duke paralajmëruar se javën që vjen do të mbahet një takim për përfaqësuesit e të gjitha komunave të banuara me shumicë serbe, ku do të shqyrtohen hapat e mëtejshëm pas përjashtimit të ministrit Jablanović dhe siç thuhet, poshtrimit politik të popullit serb. Lista serbe ka 9 nga 10 vendet e ndara për komunitetin serb në parlamentin e Kosovës. Ajo u themelua nga Beogradi për të marrë pjesë në zgjedhjet lokale në vitin 2013. Dhe më pastaj edhe në ato parlamentare të vitit kaluar. Pjesëmarrja u bë e mundur me bisedimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre. Deputeti I lëvizjes vetëvendosi Albin Kurti tha të mërkurën se në një farë mënyre integrimi I listës serbe në qeverinë e Kosovës paraqet integrim të Serbisë në shtetin e Kosovës. Ai tha se lista ishte prodhim I bisedimeve pa kushte me Serbinë për çështjet e brendshme të Kosovës që nuk mund të kenë rezultate të favorshme për Kosovën. Ky dialog marrëdhëniet midis Kosovës së Serbisë I shëndëroj në dhënje pa marrje e pa marrë. 4 vjet prej se filloi ky dialog, mund të themi që nuk ka normalizim të marrëdhënieve midis Kosovës së Serbisë, por ka 2 normalizime të tjera dhe një abnormalizim. Normalizimi I parë është ai I marrëdhënieve midis Serbisë dhe BE-s. Normalizimi I dytë është ai I marrëdhënieve Vučić-Dačić me Mustafa Thaçi. Ndërkaq abnormalizimi është ai I shtetit të Kosovës I cili nuk po integrohet me BE, por brenda tij po integrohet Serbia. Nuk ka pasur ndonjë reagim nga qeveria e Kosovës lidhur me qëndrimet e listës serbe, mungesës së cilës mund të bllokojë miratimin e vendimeve që kërkojnë 2/3 e deputetëve nga radhët e pakicave kombëtare, siç është miratimi I ndryshimeve kushtetuese për ngritjen e gjykatës së posaçme që do të trajtojë pretendimet për përfshirjen e ish-pjesëtarëve të ushtrisë qeverimtare të Kosovës në krime lufte. Braktisja e parlamentit nga lista serbe mund të lërë pa votat mjaftueshme koalicionin qeverisës që përballet me kundërshtimin e opozitës, e cila nuk pajtohet as me vlerësimet e qeverisë dështimi për ngritjen e gjykatës së posaçme mund ta çojë çështjen në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, që do të ishte një kthim prapa për Kosovën. Për zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.